bëni numrat. Kjo shumë e thjesht. Sa kemi diskutuar edhe ju jeni pjesë e medias, ndoshta mbi 6 muaj ne kemi numrat për qeveri, po nuk i kemi për kuvend. Nga Zoti Kurti, nga krejt eksponentët, krejt eksponentët e lëvizjes vetëvendosje, por numrat nuk i ka pas asnjëherë numrat, Të nuk e dim, sepse... Nuk i ka pas, sepse ne e votuam... Të votuat në atë kur ka thënë se i kam numrat. Ne e kemi provu dhe Zoti Kurti nuk i ka pas numrat. Krejt kjo demagogji politike cilën e ka karakterizu Zotin Kurti dhe po vazhdon me taktika politike, Kosovën po e kthen mrapa. Ne sot jemi shumë mrapa me krejt vendet mike. Ne përmenda, sepse më ndërpreve, Shqipnia sot ka bo hapa gjigant në drejtim të Bashkimit Evropian. Jam jashtëzakonisht i lumtur që Shqipëria, sepse është vendi i parë që ne duhet i kthejmë syt nga ta. Mu më intereson zhvillimi dhe ecja në Shqipënisë. Unë nuk hy në problemet e brendshme që kanë në Shqipëni atje. Ne duhet, në Maqedoni, ne nuk duhet i përçojmë ata, ne duhet i bashkojmë ata në vizionin. Por kjo është karakteristik e Zotit Kurti dhe unë kujtoj që pa u qetësu skena politike në Kosovë, nuk mundemi ne me ecë përpara. Qetësia skenës politike ka qenë pikërisht në atë rolin që ka thënë LDK-ja. Kush i kontribon kësaj qetësie? Qetësisë, LDK-ja e ka thënë që nga fillimi, që eja të bëhemi bashkë. Në këtë skenë politike, për momentin, liderët politik kanë kundërshtit mëdha politike. Hajde të bëjmë një qeveri. Por si mund të kalojnë këto, Zotre Gjafer, sepse e keni përmend, po thuaj se të gjitha partit politike kanë përmend shkuarjen në zgjedhje qysh prej kohësh. Duke parë qëndrimet cilat i keni aktualisht, se cila parti nuk pranon të bashkëpunoj me një parti tjetër, sepse të drejtën edhe partit opozitore nuk është se keni gjetë një gjuhë të përbashkët në formimin e numrave më pas që të propozonin ndoshta edhe një mandator. Në rast se gjitha këto që po i thoni dhe zgjidhja më e mirë do ishte shkuara në zgjedhje duke patur këto qëndrime. Çfarë do prodhonin ndryshe zgjedhjet, me këta liderë të cilët kanë këto qëndrime? Shqiqani pikërisht për këtë arsye, nuk është zgjidhje qeveria me Zotin Glauko Njufca, do më thënë tashmë jemi në hapat e fundit të taktizimit politik të Zotit Kurti për zgjedhjet e reja, sepse zgjedhjet e reja i kemi pranë. Do më thënë, a bëhen me 14 dhjetor, a bëhen me 21 dhjetor, apo me 28 dhjetor, ne i hymë këtij procesi zgjedhor, sepse më nuk ka vend për marrëveshje politike, sepse tashmë çdo vonesë prodhon kriza të reja. Dhe ju nuk besoni që ndoshta ndonjë deputet edhe mund të dalë kundër qëndrimeve? Absolutisht nuk besoj. Sepse praktikat e së kaluarës e tregojnë të kundërtën. Shqiqani, LDK-ja LDK-ja është unike, do më thënë nuk ka pas asnjëherë, ka pas sulme të partive të tjera, në ku e dëgjova janë 3 deputet. Absolutisht. Ashtu ka pasur zëra që janë 3 deputet të LDK-s që do. Absolutisht, ne jemi aty gjithë, secili kemi qëndrimet tona, nuk ka pas asnjëherë luhatje në drejtim të votës ndaj LDK-s, të deputetëve të LDK-s. Edhe në këtë kontekst, unë kujtoj që më shumë është propagandë, se që ka qenë pjesë një... Edhe për ne nuk është letë, sepse ne po shkojmë, ende nuk kemi fillu, unë për vete jam deputet i ri, kam kalu prej komunës Prishtinës si drejtër investimeve në kuvend, ende nuk më ka dhënë shanca të jap energjin time, profesionin tim në kuvend, dhe ne po hymë në zgjedhjet e reja, edhe fati se cili deputet nuk di